Rezerta Murati. Politika gjuhësore në Shqipëri në gjysmën e parë të shekullit XX. Gjuha mund të shihet njëkohësisht si një kod që mundëson komunikimin në një shoqëri dhe si një sjellje shoqërore. Si një kod konvencional, ajo është një sistem rregullash i përbërë nga subsistemet e saj. Të gjitha gjuhët dhe varietetet janë të përshtatshme përderisa i mundësojnë përdoruesve të tyre dhënien e kuptimeve, paraqitjen e proceseve logjike, të proceseve të të menduarit dhe në mënyrë të përgjithshme i lejojnë atyre komunikimin me njëri tjetrin. Por gjuha është më shumë se një kod, përfshin edhe sjellje shoqërore. Si një sjellje shoqërore, gjuha hyn në një sferë që ka normat e saj, të cilat bazohen në një marrëveshje për sa i përket sjelljes gjuhësore të përshtatshme, ashtu edhe në aftësinë dhe mundësinë e disa individëve të imponojnë standardin e tyre të tjerëve. Politika gjuhësore mund përkufizohet si aktivitet i ndërgjeshëm me të cilin shteti ose pushteti vendos të ndërhyjë në mënyrë sistematike dhe të rregullt me qëllim që të modifikojë një gjuhë, ose raportet që ekzistojnë midis varianteve të ndryshme gjuhësore në një territor të dhënë një, ose ndryshe mund të përcaktohet si tërësia e zgjedhjeve të ndërgjeshme të kryera në fushën e raporteve ndërmjet gjuhës dhe jetës kombëtare, ose tërësia e zgjedhjeve në rrafshin e gjuhës dhe të jetës kombëtare. 2. Politika gjuhësore përfshin jo vetëm modelin e vetëm të zgjedhjes mes varieteteve të gjuhës, por edhe besimet rreth për zgjedhjeve dhe vlerat e varieteteve dhe varianteve. Gjithashtu në mënyrë më të spikatur përfshin përpjekjet e bërë nga disa për të ndryshuar zgjedhjen dhe besimet e të tjerëve. Grafikalizimi është hapi i parë në standardizimin e një gjuhe. Është një proces i kthimit të një gjuhe të folur në gjuhë të shkruar dhe me zhvillimin e saj. Grafikalizimi fillon me një përshkrim fonetik të gjuhës e mbi bazën e këtij përshkrimi projektohet ortografia duke përdorur konceptin e një alfabeti. Kjo formon themelin mbi të cilin vendosen materialet e shkrimit dhe leximit që si Njësa, Bajlon, Sociolinguistikue, Societ, Langue, Diskor, Paris, 1991, 1984. Dy Louis Jan Tlavet, Laguere des Langues et les Politiques Linguistiques, Paris, Payot, 1954. Rjedhoi redukton ndryshueshmërit gjuhësore. Në këtë mënyrë mos përputhjet gjuhësore mes varieteteve dhe gjuhëve bërthamë do të reduktohen. Përdorimi i shkrimit në një komunitet folësisht të një gjuhë mund të ketë efekte sociokulturore të përhershme, që përfshin transmetimin më të lehtë të materialeve ndërmjet brezave, komunikimin me një numër më të madh njerëzish dhe një standard me të cilin shpesh varietetet e tjera të folura mund të krahasohen. 3. Në Shqipëri, përpjekja e parë për hartimin dhe zbatimin e një politike gjuhësore kombëtare dhe për zgjidhjen e problemit të një gjuhe letrare shqipe i takon Kongresit të Manastirit. Nga data 14 deri me 20 nëntor 1908 për herë të parë umblodhen në manastir përfaqësues nga të gjitha trevat shqiptare për përcaktimin e alfabetit të gjuhës shqipe. Të pranishëm në Kongres ishin delegat të ardhur nga të gjitha viset shqiptare dhe nga komunitetet shqiptare në Rumani, Itali, Greqi, Egjipt, Amerikë, etj. Kryetari i Kongresit u zgjodh mithat frashëri. Kongresi përfundoi me një kompromis duke lejuar përdorimin e dy alfabeteve, alfabetit që kemi sot dhe alfabetit të shoqërisë së Stambollit, por koha shpejt tregoi e përsisë e alfabetit me 36 shkronja që përdorim ne sot. Bëbeci shprehet se, ky kongres dëshmoj edhe njëherë orientimin përëndimor të politikës kulturore dhe gjuhësore kombëtare shqiptare 4. Por me një vendim të vitit 1909, qeveria turke mbylli të gjitha shkollat shqipe dhe dha urdhër të prerë të shuen në zjarr të gjitha librat, dokumentet dhe letërsia shqipe. Si rjedhoi e kundërvënje e këti urdhri, po në vitin 1909 humbajt Kongresi i Elbasanit, i cili mori vendim që shqiptarët do të përpiqeshin të futnin gjuhën shqipe në çdo mësonjetore të huaj që gjendej në Shqipëri, dhe do të kërkoi që gjuha shqipe të ishte gjuhë e mësimeve në mësonjetoret e para e në të dyta të qeverisë që gjendej në Shqipëri, gjithashtu Kongresi u kërkon të gjithë shkrimtarve që të përdornin në shkrimet e tyre, me sa të munden dialektin e Elbasanit me arsyetimin se është dialekti që kuptohet në të gjitha anët e Shqipërisë.
Të plangarica shprehet se ky kongres, me të drejtën dhe statusin e një përfaqësie mbarkombëtare të institucionalizuar, përcaktoi një linjë të qartë të politikës gjuhësore për kohën. Pse mund të themi se ky kongres është një hap i rëndësishëm në formulimin dhe aplikimin e një politike gjuhësore për Shqipen dhe i parapriu dënjësisht Komisisë Letrare Shqipe. 3 Ferguson, Charles A., 1968. Language Development, in Charles A. Ferguson, Tom Huebner, 1996, Sociolinguistic Perspectives, Papers on Language and Society, 1959, 1994, Oxford University Press US, pp. 20-27. 4 B. Beci, F. 55. 5 Plangarica, 1997-75-85, Alfabeti i gjuhës shqipe dhe Kongresi i Manastirit 1972-249, 251. Në një situatë të ndër politike e kulturore në vitin 1910 u thirr Kongresi i dytë i Manastirit, gjatë punimeve të cilit u vendos të vazhdoj përdorimi i alfabetit kombëtar me shkronja latine. Zgjedhja e normës, përveç aspektit thjesht gjuhësor që nënkupton përzgjedh, dhjen e një varianti të një gjuhë mbi bazën e të cilit do të ndërtohet një gjuhë standarde, ngërthen në vete edhe aspektin shoqëror, që manifestohet me mbajtjen e qëndrimeve dhe parapërqime të caktuara ndaj një varianti gjuhësor nga grupet e caktuara shoqërore dhe këto qëndrime dhe parapërqime janë kryesisht arbitrare dhe me prapavi politike, ideologjike, kulturore dhe regionale. Por zgjedhja e një gjuhe nuk duhet të shkaktoj përçarjen e strukturës shoqërore, prandaj politika jashtë gjuhësore duhet të merret parasysh. Statusi i një gjuhëve është një koncept relativ i funksioneve të gjuhës, por është edhe relativ i gjuhëve të tjera dhe përshtatshmërisë e pranueshmërisë së tyre për të përmbushur funksione të caktuara në një komunitet. Hapin e parë për përzgjedhjen dhe vendosjen e një norme gjuhësore në Shqipëri e ndeshim tek Komisia Letrare Shqipe e Shkodrës. Si pas të përkohshmes, lajmet e Komisisë Letrare Shqipe, 1918 mësojmë se Komisia filloi veprimtarinë e saj me 1 shtator 1916. Por si pas të Osmanit nga të dhënat e dala në dritë mund të themi se puna përgatitore kishte filluar edhe më herët me marrjen e lejes nga autoritetet e komandës austriake, sepse për një organizim të tillë nuk mjaftonte vetëm dëshira e pjesëmarrësve të saj. Me 30 korrik të vitit 1916 ishte marrë vendimi për miratimin e komisisë, pasi autoritetet austriake kishin dhënë koncesion edhe për hapjen e shkollave në gjuhën shqipe. Si pas këti vendimi komisia do të mblidhej në selinë e komandës austriake. Një tjetër version për fillimin e komisisë është dhënë nga Pal Dukagjini, i cili në monografinë e tij Gjergj Fishta Jeta dhe Vepra Tiranë, 1992, fq. 100 shprehet dëshiri dhe përkraja e Austrisë për të mëkam gjuhën shqipe i dhanë zemër veteranëve të kombit për punë për herë më të vlerëshme në këtë drejtim. Kjo përkraje trimënoi Lugurakuqin të themelonte më 3 gusht 1916 në mbrojtjen e autoriteteve ushtarake të kryesueme nga General Trollman dhe indikuem nga Drovernaktigal, studiues ky i gjuhës sonë, si dhe nga Drogjergj Pekmezi, Komisin Letrare. Nga sa shohim nga dokumentet dhe dëshmit për gatitja dhe mbajtja e Komisisë Letrare Shqipe në Shkodër, ishte një qëndrim dhe veprim i mirëfillt politik me ndikim të pa diskutueshëm në kulturë dhe në gjuhë. Dëshira e studiuesve shqiptar dhe të huaj si dhe adhëtarve nuk mund të arrinte në një përfundim të tillë pa mbështetjen dhe miratimin e autoriteteve austriake, të cilat nuk kishin shumë kohë që ishin vendosur në Shkodër. Reelsje në historia e letërsisë shqiptare Tiran Pej, 1997, fq. 285, shprehet Fishta luajti një rol udhëheqës në Komisin Letrare Shqype, të ngritur prej Austro-Hungarezve me sugjerimin e konsulit të përgjithshëm August Ritter von Kral për të vendosur në lidhje me çështjen e përdorimit zyrtar të drejtshkrimit, si dhe për të nxitur botimin e teksteve shkollore në gjuhën shqipe. Themeluesit e KLSHR ishin personalitete në fushën e letrave shqipe të asaj periudhe: Luigj Gurakuqi, Gjergj Fishta, Sotir Peci, Ndre Mjeda, Mati Logoreci dhe Ambroz Marlaskaj. Pjesëmarrës të tjerë të mbledhjeve të mëvonshme të komisisë ishin emra të tillë si Gjergj Pekmezi, Hil Mosi, Maximilian Lamberts, Aleksandr Gjuvani, Rajko Nahtigal, etj.
prej tyre mjeda, fishta, gura kuqi dhe beci kishin qenë pjesëmarrës edhe në kongresin e manastirit. Mund të themi se komisia ishte e mirë kualifikuar për një hulumtim shkencor rreth çështjes së një gjuhe letrare të përbashkët. Vendimi I saj ishte vendosja e të folmes së gego-jugore të Elbasanit me disa përmirësime si bazë për konvergimin e dy dialekteve. Konvergimi duhet të ishte I shkallëshkallshëm dhe rezultati një kompromisi të arsyeshëm, siç ishte arritur edhe në Kongresin e Alfabetit. Vendimet e komisisë patën më shumë karakter tendencë tregues se sa natyrë normative. Ky komision gjuhëtarësh dhe shkrimtarësh I krijuar për të ndihmuar në formimin e një gjuhe letrare të përbashkët përmes afrimit të dy varianteve letrare në përdorim. E vlerësoi variantin letrar të mesëm si një ur lidhse mes toskërishtes dhe gegërishtes si dhe përcaktoi disa rregulla për drejtshkrimin e tij. B. Beci shprehet se, Komisia Letrare Shqipe në Shkodër ishte nismëtarja e planifikimit gjuhësor në Shqipen që në të vërtet mund të vlerësohet si përpjekja e parë serioze dhe me një arritje të dukshme e zbatimit të një. Një politike kulturore gjuhësore kombëtare që synonte, jo vetëm zgjidhjen e problemit madhor të gjuhës letrare Shqipe atë Shqipe standard, por edhe atë të zhvillimit të kulturës dhe të arsimit tonë kombëtar. 6. Me 27 janar 1917 u aprovuan nga Komisia rregullat e drejshkrimit të Shqipes. Me emërtimin parime e rregulla mbi orthografinë e gjuhës Shqipe të shkrueme. Me njëherë pas miratimit me 24 shkurt 1917 komanda e vendit vendos që prej datës së këtij urdhani. Kjo mënyrë shkrimi e diftueme me anë të atyne rregullave do të ketë fuqi zyrtare dhe do të shtihet përdorimi I kësaj, pa kurrë jashtë rregullim, në të gjitha aktet, në të përgjigjunit e në të kryemit e këtyneve, në urdhënimet, në botimet, etj. 7. Vendimet e komisisë për gjuhën letrare e për drejtshkrimin e saj u miratuan më vonë edhe nga Kongresi Arsimor I Lushnjës. I cili zhvilloi punimet në gusht të vitit 1920 dhe vendosi që gjuhë zyrtare e teksteve shkollore të ishte ajo e pranuar nga Komisia Letrare e Shkodrës, pra që e folmja e Elbasanit me disa përmirësime të ishte gjuhë zyrtare Shqipe. Vendimi I këtij kongresi përbën edhe standardizimit e parë zyrtar të gjuhës Shqipe, atë të vitit 1920. 6. Beci, problemet të politikës gjuhësore dhe të planifikimit gjuhësor në Shqipëri, pej 2073. 7. Lajmet e Komisisë Letrare Shqipe në Shkodër, v. I, në 1, kalënduar, 1918, 20, 26. Standardizimi si një aktivitet I motivuar dhe I qëllimshëm për të normëzuar një variant gjuhësor, në asnjë mënyrë nuk është një proces I njëtrajtshëm, statik dhe që kryhet aty për aty. Interesat e grupeve të ndryshme shoqërore për të pasur një standard gjuhësor, I cili, përveç që do të shërbente si një instrument bashkimi dhe mjet identifikimi për grupet e ndryshme shoqërore, që ndjejnë afërsi me një variacion të caktuar gjuhësor, do të kryente edhe funksionet praktike duke u përdorur në ligjërim në fusha të ndryshme shkencore, arsimore, politike, administrative etj. Ka interesa që dominojnë gjatë gjithë procesit të standardizimit. Këto interesa mund të ndryshojnë me ndryshimin e raporteve midis grupeve shoqërore dhe me epërsinë që kanë ato në raport me njëra tjetrën. Procesi I standardizimit të një gjuhe ka një shtrirje dhe një vazhdimsi në kohë dhe në hapësirë. Ky proces kalon në për etapat të caktuara, duke ngërthyrë në vetë gjurmët e se cilës etapë në për të cilën ka kaluar e një kohësisht duke u përshtatur me karakteristikat e çdo etape të re. Procesi I standardizimit në thelb konsiston në krijimin e një modeli për imitim dhe për promovimin e këtij modeli kundrejt modeleve rivale. Si rrjedhoi e vendimeve të parashtruara më lart në vitin 1923 në urdhëresat qeveritare të shpallura nga Kryeministria, përcaktohet se si gjuhë shkrimi e administratës shtetërore do të përdorej dialekti I Elbasanit, I cili është pranuar si dialekt I përbashkët zyrtar për shtetin tonë tetë. Për të vazhduar punën e filluar në vitin 1916, Ministria e Arsimit në nëntor të vitit 1928 krijoi një komisi ose komision letrar, I cili kishte për detyrë të vazhdonte punën e nisur nga Komisia Letrare e Shkodrës për unifikimin e gjuhës zyrtare. Në vitin 1935 u parashtrua nevoja për themelimin e një komisioni I posaçëm për çështjet të ortografisë dhe të gjuhës së shkruar, në të cilin ishin caktuar të punonin e Çabej, Adjuvani, Nëresuli, etj.
me themelimin e Institutit të Studimeve Shqiptare një vit pas pushtimit nga Italia, në vitin 1920 në Tiran u organizua kuvendi i par albanologjik, në të cilin u konfirmua për sëri që, dialekti i përbashkët zyrtar për shtetin do të ishte gegërishtja letrare. Është e rëndësishme të theksojmë se gjuha dhe politika gjuhësore të dyja së bashku ekzistojnë në një kontekst të ndërlikuar, kompleks, ndërveprues dhe dinamik, ndryshimi i së cilës pjesë të tij mund të ketë si rrjedhoi efekt në pjesën tjetër. Një mori faktorësh jo gjuhësor, politik, demografik, social, fetar, kulturor, psikologjik, burokratik, etik ndikojnë në çdo përpjekje të individëve ose grupeve për të ndërhyrë në praktikën gjuhësore të personave ose grupeve të tjera. 8 fletore zyrtare, 1923-21-3, vendimi 148. Gjuha krijon një sistem kulturor që ka një kompleksitet të pabesueshëm dhe është mrekullisht fleksibile.